Studentët e mjekësisë nisin firmosjen e një peticioni duke kundërshtuar ndryshimet e miratuara në ligjin për profesionet e rregulluara. Duke marrë shkak nga ndryshimet e bëra, sidomos heqja e pagesës së stazhit dhe rritja e periudhës së praktikës nga 1 deri në 3 vjet, Këshilli Studentor i këtij fakulteti ka marrë nismën për të firmosur një peticion, e cila do të dërgohet instancave përkatëse në qeveri. Mbas të 2019 që ky ligj për profesionet e rregulluara është miratuar nga qeveria, është vendosur që studentët, të cilët mbarojnë fakultetet përkatëse, kalojnë në stazh në varësi të urdhrit përkatës në varësi të një viti ose më shumë dhe marrin 50% të rrogës, ndërkohë që në tetor të këtij viti është vendosur që kjo rrogë, pra kjo 50% e pagës së doktorit ose së mjekëve nuk do të hiqet dhe studentët do të marrin vetëm sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Në më pak se 2 orë peticioni vendosur në një stend pranë zyrës së informacionit u nënshkrua nga rreth 50 student. Kjo nismë e Këshillit Studentor për mbledhjen e firmave të peticionit do të zgjas një javë. Këshilla studentor të fakulteteve të tjera do t'i bashkohen kësaj nisme. Ne kemi marrë nismën e mbledhjes së firmave si fillim në fakultet, janë organizuar të gjitha degët, mjekësia, shëndeti publik, farmacia edhe stomatologjia. Këtë kemi biseduar edhe me fakultetet e tjera të infermerisë dhe të Politeknikut dhe Universitetin Politeknik, të cilët janë sensibilizuar dhe do fillojnë dhe ata mbledhjen e firmave. Qofse nuk ka përgjigje, pra vazhdojnë përgjigjet negative dhe ky të mbetet në fuqi, atëherë ne do t'i përshkallëzojmë këto duke filluar me bojkot mësimi deri në protesta. Provimi i parë i shtetit për profesionet e rregulluara me ligj do të zhvillohet pas datës 15 nëntor. Ndërkohë Ministria e Arsimit dhe Shkencës konfirmon heqjen e pagesës së praktikës, e cila do të zgjasë një vit për të gjitha profesionet e rregulluara me ligj, përveç mjekësisë, ku stazhi është parashikuar të zgjasë më shumë. Praktikantëve gjatë kohës së stazhit do të paguhen vetëm sigurimet shoqërore dhe ato shëndetësore.